I kam edhe tre, po si gjata, rrallë, aja i shoh, ju valla. Kur i ke pa bërë të fundit? Para një 15 vjetë. Ku do atë baxhanaku mos ja atë veç fu krejt rrenë që të qeton që të. Ja i tutës grusë të i baxhanakun. Rrenën ato. Mirë. Nga po na vini? E Mitrovic këtu. Mitrovica, e toni Mitrovica, jashtë? Ja, jashtë. A, jashtë, po mërë mendja. Jashtë, jashtë. Pse ta mërë mendja? Mezi gjithë, ajër, i veshën mirë. Ja, më ka edhe këtu ma veshë si na. A po thua? Po, po, që ja. A mo, po na shtin gjyno këtu, që ma herët që shumë kona? Po na trajtoni si për gjyno këtu. Po, po. Cilin vend jashtë jeni? Suedi. Suedi, ja. Po. Që sa viti jenë në Suedi? Që 34, 34 vjetë. Pas ka shku gjysa i rinisë. Gjysa e rinisë, po. Ma shumë se gjysa. A i pishmon sot që, je, që ka gjysa rinisë që ka shku atje? Jo, jo kur ish. Kara ma mirë. Po në që kara ma mirë, mos i shumë ma mirë se shakë këtu. Po pëlqen. Sa veç pushim po vim këtu. Shumica Se është ka plesnia ma shumë sajde na. Shumica thënë ishim i kthy, e s'është ma mirë se në Kosovë. E rrin atje. Kosovë, kur ki pare mirë është do. Po kur s'ki pare qa bën këtu? Pa punësia, pa kurgjë që. Qa ka këtu mirë? Që ki pare, normal ka krejt mirë. E tonë dojnë, ku s'ki, s'don kush. Po thua? Jo, valla. Po kush don? A ka dikëna që kini mu edhe momenti që kur e ki ndal dorën, po edhe Krejt jetën ai nimoj. Mas pari familjes i kom nimu krejt jetën. Me nonën, me vllazni, me do koshe, me shoqni. Kur ke si kom nasë. Ajo së falenderus për atë ndihmën që ja ki. Po, që po tanë. Tanë. Do thënë ndihmë i ki ofruar një. Po. Se në lagj boshnjak vet ai. Aty kom shtëpia krejt. Sa po respektohen sot diaspora, me ato të mira që ju i ofroni. Qysh? Sa po respektohet diaspora? S'di që më thonë. S'di valla, për besë nuk di. Nuk di. Me ato që peshoj që po vjen në Kosovë. Nuk di, unë nuk di, unë kom shoqni të madhe këtu. Me gjithë kom mirë jam. Problema s'kom as atje as këtu. A ka ma mirë? Se pa qajo ma mirë ku s'ki problema, do me vëmë flan rahat e krejt. Vllazninë e ki këtu? Janë në Gjermani e kam dy vllazën. Ja. E këtu është vetë jam, këtu e marrë, ma shumë po vi, ma shumë, shpesh jam këtu. Se penzione, A je lidh me vllazni? po, qysh jo. Çfarë mendimi ki për këto që ma shumë janë të lidh me baxhanak se me vllazni? Qysh me baxhanak e lidhë ma shumë si me vllazën, mos bëj gare për vllazën. Qysh pishe këto? Për mua është pa lidhë ajo. Pa lidhë për mua. A duhet baxhanaki ma shumë se vllau? Jo, more vërë, po qysh duhet, qysh duhet baxhanaku më shumë si vllau. Po vllau si vllau është vllau. Çfarë baxhanaku? Çka kam unë baxhanakun? Çka kam baxhanakun? Kojshi, shok, s'kur gjë se, sen se kam ato. Gjakut se kam. Sa me thonë, që kush është baxhanaku? Kur gjë për mua kur gjë. Kur veç mua me një respekt me pas me tjetër, kur gjë tjetër. Gjakut si jemi, kur gjë. Jesh për respekt. Po veç respekt kur gjë tjetër. Qysh kjo po të fundit ma shumë kanë lidhët janë, dhe më thënë me baxhanak, ka me vllaznin, ndoshta ka. Po kanë, se e rana, se të tonë po rena ato. Ku do të me dash ma shumë baxhanak se vllazën. Ja më rana, se ajo veç rana janë. Po thu që s'është e vërtetë, a? Ja, veç rana, se rana. S'mundet me dash, qysh më me dash? E do baxhanakun ti, kallzëm drejt. E vallahi, as ja kam inat, as kur gjë veç si shok që të gjë. Po më ka dek baxhanaku, më ka dek. A veç një oki, Po, po veç një. A e Jo, i kam ala, që shikoj, i kam edhe tre, po si gjata, rrallë, aja i shoh, jo valla. Kur i ki pa bërë të fundit? Para një 15 vjetë. 15 vjet. Po. Valla, po këtë aman tipik, taman kështu, qysh duhet. Jo, më gjithë kush për vete e ka, gjithë kush familje, familje o familje o burr. Ku do atë baxhanaku mos ja qinon atë veç fu krejt rrenë që të qeton që të. Ja i tutës grusë të i tu baxhanakun. Rrenën ato. Po thu që ma shumë për kraj i bën që i tutën edhe kapën me ta. E tutën grave. E thotë e du baxhanakun. Rrenë është ajo. Se kishe thonë që tu i që i tutën. Tutën, krejt qetën ato. Krejt qetën që ato veç për tutën. Grus, për grus. E meqve, grus e sa. Çfarë më baxhanaku do të baxhanaku mos ja qinon ma shumë si vllau. E në po Po pëlqeni si gjë shumë mirë. Një mesazh apo të shmëna dha. Çfarë mesazh po? Një mesazh, një këshill lidhur me këtë këtë temë që e folëm. Këtë që të kom thonë vërtet është kjo. S'kom qatë çfarë mesazhe. Qa do, që ta çfarë është? Ku do të më baxhanak mos ja qinon mos falin pa lidhje po. Mos ja qinon. Procedurën, respekt shumë, ha. Kalofsh mirë. Faleminderit.